Pavarësisht avantajit të konsiderueshëm në rënditje nga Mark Webber i vendit të dytë, piloti i McLaren Jenson Button mendon se Fernando Alonso, kryesuesi i kampionatit të Formula 1, do ta ketë vështirë të fitojë titullin kampion këtë sezon, pavarësisht se tani për tani ka 40 pikë më shumë në rënditje se sa rivali i tij më i afërt, Mark Webber i Red Bull. Britaniku ish kampion bote mendon se Ferrari ka bërë një punë të mirë deri në gjysmën e këtij sezoni, por skuderia italiane sipas tij nuk ka qenë vërtet e shpejtë në garat që janë zhvilluar deri më tani. Ferrari ka bërë një punë shumë të mirë nga fillimi i sezonit e deri në këtë pikë ka arritur kampionati, dhe kjo gjë shihet qartë nga pikët që kjo skuderi ka në rënditje, qoftë për pilot apo edhe për konstruktor. Megjithatë, pikët e marra nuk tregojnë gjithçka dhe unë mendoj se makina e tyre nuk është vërtet aq e shpejtë në krahasim me disa makina të tjera, po i Button i cili vijoi më tej. Ferrari është një skuderi e madhe, ndërsa Alonso një pilot mjaft i zoti, por situata do të bëhet edhe më e vështirë pasi skuderitë të tjera do të fillojnë të fitojnë me më shumë vazhdimsi, gjë e cila do të bëhet realitet që merr fillimin e kampionatit, deklaroi piloti McLaren, i cili bëri një analizë edhe të kampionatit që është duke zhvilluar vetë skuderia McLaren. Pas çmimit të madh të Kanadas, doja të provoja disa modifikime në makinë, por nuk shkoi mirë. Më pas u rikthyem sërish dhe në garat e fundit kemi bërë gjëra më të mira, prandaj mund të jemi më shumë optimist lidhur me të ardhmen, u shpreh Jenson Button.